testoazan. Ça doni me bota testoaza, është për mend shumë për mundsin, me investim vetanak për marrimin e listazë nga ana juaj. Çe ça po bota? Është për mend shumë bilisë. Ka pas iniciativë. Ne iki ju tregova shumë njerëz mban vetë vetë apo bota sa, po na pe bon stoza, pe bon stoza. Shumë original. Është për mend se ka dal zonë si do me bota vet. S'pe bojnë ta, po du vet. Shumë original ti ka xej. Ka pas në debat publik prej drejtorisë për kocë atje, se di çu kanë ata në Shqipëri DSHP diçka. Edhe kanë organizuar një debat publik dhe të lidhë me iniciativën e tyre për ndërtimin e Elbasan Arenës. Edhe unë po besoj që më kyç në një moment kur edhe vetë ai drejtori, edhe këtë kanë folë, edhe kryetari federatës dhe të tjerët, unë në një moment i kum inkurajuar atë ministrin, kum thonë, veç bane, bre, mos na vetë njëve veç bane, se s'kime gabu. Edhe ai tha, duke marrë parasysh edhe para folsin e fundit, edhe për në mes kemi çfarë folë, po vazhdojmë punën. Në shpallën e fituesit do të thotë për këtë projektin ideor, normal që kam marr pjesë atje, edhe shpallën fituese në kompani pej Austrisë, që do të thonë shumë më kon mirë organizuar, edhe do në zamun i po ta dy momente më përzete. Një do të thotë që bëjnë pistën atë dhe një tjetër që çfarë po bëjnë as po bëjnë. Edhe në çat fare inercioni drejt më të kallëzuar me mendime, si e marrën Kosovë që do kum folë të shokë, dhe që mirë me patun shmëri, i më dokë që në vetë dikona dhe Allah i në tu, këtë që shumë, që shto 40-50 hektira, dhe kusht është për me bojë që është hapsirë. Edhe ato, si të këshim posë mas dhejrës. Veç kur pëthojnë qërë që atjem viti, që që të ngilan, në disavanë, kur shkuva që shto, i thënë panesh. Panesh të ngilan që kur ma herët së kumë di që egzistan, së më haro, kështë. A de as ka shpi jatë barun, as ka ku gjo, i dalë, kërka se pega në istër. Drejt më të kaldu, dhe të si idiot, po unë jam i veqë i smirë, dhe me në dirë, ma e kosh një të përbat. Me paret, a me dëmonë, vetë, me vetë. Ga, që ke Kastravici, ta shka me pojë qështo, dhe të atë, qa ku mo, e unë thirë bonë kënë, i ma, më jam i vetë dëvore. Edhe ku gjo, këta më kaldu, ok, a ki ipotek, a ki a de procedu standart, unë jam siguru me diqa tjetër, edhe e ku mbli 70 hektarë. Unë normal, me jo me federat, po ismeti vetë si afarist. Rada, s'ko qysh po, me federat. E ke blej 70 e kjerë? Dhe janë prënësi të Eurogumës dhe drejtë, më të kalëzume se kom blej të anajnë së kur ati pionit, kur ti del pija, që ako me bojë që tashtë, që ishme maru o vlo pistën, ti do kërë e blej për tashtë, dhe dhe që ishkimi bojë ata milionat, a di ko gja problem. Sa kushtë një pistë? Po, a di qa bojë, para se për një me une obligu në para komunitetit. Une ka adi një të kiqë që nësë komunikoj asë rritës sociale, asë kur gjo. Edhe kër isharë për Facebook, ato më qusë e lo, ma më bërë në ati, adi, une veç kë i rritë dhe s'kom qa me bo. Sepse une ditë dhe që i bëjë ma shumë se ketë ata që më shojnë mu. Po, këne pas ki ble? Dhe të tu ka bli, edhe qa këna bëjë, të anaj këna, une këmenu. Normal, kërë këm ble tu, këne këmë bo një plan. Këm logari, dhe të të frapë në shqiptorë që shënë konë solidar gjithë. Shqip, ka shumë shqiptarë dhe të cilët janë shumë të mirë, mrena dhe jashtë Kosovës. Unë atë ku ku menu dhe të kërbletë ato, këra disha me një moment këmi mlje dhe një nënë tjere, këra me dojnë para këtë shqiptarë këtë që jeni. Hajde për të abojmë një pistë, që a kini bre? Po ka në ta, hajde të abojmë. Shtiti Kosovës nuk ka vakë, atë s'ka vakë për neve. Hajde kujdisë në na për viti. Se ati që të vdikën, që do që pëndodhin. Këto nuk për zgjedhin, na nuk e dim kush ka me dik. Nuk e dim as ta ministra se kush ka me dik. Ndërsa unë një ditë të këmë bërë një partijisë, këjë në akoni 10 vitë, që arë dorën kërësini, do të direkt apo indirekt, kush për juve, kujt për juve si ka ndohë do të ndërë një aksident trafik, veç njoni se ka që dorën. Kërë e tje do direkt apo indirekt janë prejkë, që një ditë këmë ngullë dhe një mizdë. Tash që pëndodhë, që pëndodhë? Tash që pëndodhë, që këna bojë do të të në qitë planin që e këmë posë, këna të në tu me furë me disa, mjë për gjithë sësë edhe dinamika dhe punëve tjera, që unë më kanë bojë shumë, këna në kanë kontaktu dhe disa persona për Italisë. Se bep, ju më bojë disa djemë të Kosovës, i bëke së kërë qëtatë Italisë kanë posë qef me investu në që atë farë Elbasan Arena, po aty ka posë ndërhyrë dhe këta se kanë bojë. Qa kanë bojë, këta kanë fullë dhe dikonë dhe kanë thonë me, në e kjo një person është i trantë dhe tukën e kodë është interesu me bojë pisten. Edhe ata personë kanë, hu, super, a kjena mëzime me taku këtë person, edhe në po. Edhe ju këna pa u bileta aeroplanit, edhe kanë ordë. Edhe ata Austrisë që kanë fitu, dhe të tenderin në Shqipëri, i këna thirë me këshu tokën, po edhe këta dhe të si investitor potencial. Prej nën turit, pejtë të turë nën turë, dhe të po vazhdojnë atë qështë të negociota, edhe ta është drejtë më të kalëzu, dhe të që shme thonë pas takimit, që i bjenë para një dyove, që i në konë dhe njerë këto,
sikur qëtasht e kanë përnima, jen, i kanë intensifiku do të aktivitetet dhe me dotën 16, ata kanë me konë prapë në Prishtinë. Me 16 janar? Me 16 janar kanë me konë dhe kanë... Me ditë ape bon pisën, ape bon pisën për këtë Marakitë e Shqishtisë? Me 17-in. Me 17? Se për dojnë me besu, se unë se kumë shqyru, do të agenda në ora so kanë me orë ata. I 12 i sot? Yes. Me dotën 17, sepse tash po vjen investitori. Që do të tjo këta mësit për me ndërtu pista, po tash po vjen këta me gjithë investitorin, që do të taj po vjen më apoftyrën mu, a e kam për një me ajo, dhe aj vetë me këshyrë do të taj për këtë ambientit. Që është ideja mu do këpista? A kam një mujtë njerës që kanë pasion shpeci, më s'pedal në rrugë, me riziku kërkon, me ardhë, me in pista, so pista kam e pas që është menu pista? Unë me naj të do të që... është do të që me thonë, aty do të me instalu një 5-6 pista, jo vish një, jo vish kjo rrethore, po bile-bile këta personat janë të NASCAR, adi Amerikës, pastaj do të kohë do farë momente, për shamëll, ku këta kanë marrë me ushtru këta të rrelit, a më rrelit nivel evropian më ardhë, ose botëror, mrena kanë mi konfiguru, ka me posë për ofrod shumë, sepse është ideal për qatë punë, thamë një edhe njerë, sigur një piste në gjajshme si e formullës, pastaj do të qatë mujnë edhe këta të moto GPs, apo, edhe gorat, gorat do të gjatë vërtimit, kanë me posë mujnë me shku në Greqi. E ta është qa po thonë, Greqi, na e dimë të aja pista, aja është e mirë, se nësë kemë heqë, po kërbohet kjo, aja ku gjithë sjetë. A këpëtan? Personit se botë është ty smet, me të 17 investitori pranojnë, person me nëni më kry pisa, këtë në është pas pisa. Fëllë e me është do të nështë të kush, se kumë qita ty, në veç hajtë maranë edhe në paqët. Ska ma si të botë pista, cëllat ku e shë, ku e shë Kosovën edhe, se për shofera e më kretë shofera. Bravo. Nja i parë në Kosovë, alo para si me në njësë me folë, fjallën e polë që i bonë, mam, non edhe on, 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 e kena. Sme të deke po, fjallën e parë, një tanir, edhe on, on. Në është ti me grabot ndryshë, kur kojshëm të tablegin e lotën që zitë plastikës, edhe on, një traktor dhe graj. Një traktor dhe graj. Nuk është së kemi pasion. No, që mund, që kosh për parësia? Që kosh për parësia? Që kosh për parësia? Që për parësia? Për parësia është do të përdalim për Elbasan Arenës atje, nëse bot, kur bot, është se na po që shme thonë për bashkëpunoj me njës të automobilizmit. Dhe dhe të personin me cilin përforim na, është dhe të personin numër një i NASCAR Evropa. Dhe që shme thonë, këta janë të sportit. Që do më thonë, nëse një ona pe që ty në pista dhe ndërtuat në Kosovë, minë rranë do të taj kyqët në kalendarin në NASCAR Evropës. Sëpse, ata vetë me marojnë. Kemi më bo hartë e referencës. Minë rranë. Sa mund të bëshkuzimin totali këtë pista? E pëse do të të mësë me konë Kosova dhe Selia e NASCAR Evropës? Se na mësë me posë zyrën tonë atje zyrtare. Kur ka folë do të të për gatishmërinë, kur këta bashkëpunëtorët e tyre i kanë raportu, që bërë e nanë Kosovë dhe pe gjena qëto dhe qëto dhe qëto dhe qëto dhe qëto, ajë me një moment do të të me në videokonë në dëvojnë, të pëse do të mësë me posë dhe na Selina atje, sepse në aspektin geografik dhe venin do të të kohë që kjo, kur ndërtuhet autostrada, në e kina për Prishtinës 15 minut atje. Edhe luta dhe kryetari komunës në menilë tema atje u takum rrasesht mund të shku për Amerikë, ndërsa i shkoj këtë dikon në cëre, i kalzoa për përnesh, o, thonë, ku menun, thë që tjetu investu atje në Shqipëri, në Elbasan Arena, thë se ku mnida, dhe që, në, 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 përnesh, thë është e përnesh i juj, thë është e parapome, thë 12 minuta dhe ere atë, ose 15 minuta dhe në Gjilan. Që do thëtë, në tarme nga pe Prishtinës që atje kur kryet autostrada jenë për disa minuta, ndërsa nëse futet në kalendorin kampionat evropian, nëse NASCAR, do thëtë, është njëjtë kanë me orgarus për këtë botës me vozit që të. Sukor atje në Grobnik, që ku marë pjesë vetë, apo, kanë marë për këtë botës me vozit normal si gjithë konë që shkujnë, dhe këto kanë marë. E tare Kosova, normal, e dim që a do, dhe fillojnë ta më livduhe, na dojnë pak ma shumë, kushëm gjithë. Po, a di për çka se... Nëse është kysmeti, për sa mundet në përfundu... Nëse është kysmeti, do të, që me thonë projekti, do të më kryjme na 3-4 mundi më kryjë krejt, edhe punë të para minar me fillu. Do të atë minar me fillu. Po, përfundimi, finalizim... Përfundimi, do të, për çka se kanë më bo, do të diso, më nëjë pisë, më nëjë komunës i vitin tjetër me posë gandë i shmeri. Copa, copa. Po, som, për sa, sa e ka vlerë? Jena të full, do të 40, 50, 60 milion për momentin. Nuk janë shumë, ato janë minimalisht. Po flasëm si shimë. Janë minimalisht. Por një sport, po. Janë minimalisht, do të të dhe këtë investimin kanë me bo qaj investitori. Këtë që na dumi me bo, dumi do të të mështë.